SBA është e shqetësuar se Moska po përgatit një goditje të fort në Ballkan, ku nuk përjashtohet as Shqipëria pas tronditjeve në Britaninë e Madhe dhe në Rom. Një burim i rëndësishëm diplomatik i tha pamfletit, se tashmë është e qartë dora e Moskës nëpërmjet lidhjeve të saj me Kinën, në lobe të forta politike në Britaninë e Madhe, Itali dhe Bullgari. Ndërkaq trazirat në Maqedoninë e Veriut, ku opozita nacionaliste ka rritur tonet kundër propozimit francez, janë shenja të qarta të këtyre zhvillimeve. Në fakt, autorsinë ruse në trazirat që po ndodhin në Europë e ka pranuar diezyrtarisht edhe Komisioni Evropian në Bruksel. Zëdhënësi i Komisionit Peter Stano deklaroi në një konferencë për shtyp se është fakt tashmë që Rusia po tenton të destabilizojë Bashkimin Evropian, duke influencuar në politikat e brendshme. Aktorë të brendshëm që janë edhe politikan, janë bërë pjesë e manovrave të Rusisë në mënyrë hibride për të destabilizuar BE-n. Stano shtoi se dezinformacioni i Kremlinit përdoret shpesh nga faktorët politik të vendeve europiane, ndërkaq edhe këshilltari i SBA-s për sigurinë kombëtare Jake Sullivan, gjatë një konference për gazetarët në Arabinë Saudite, ka thënë se presidenti Biden ka një admirim të veçantë për kryeministrin italian Mario Draghi dhe po ndjek me interes situatën në Rom. Ndërkaq në Londër, kryeministri i dorëheqër Boris Johnson ka bërë të qartë se njeriu që ndikoi më shumë në largimin e tij është një politikan me lidhje të dyshimta me aleatë të Moskës. Gazeta konservatore e Londrës The Times shkruante sot se Boris Johnson mbështet ministren e jashtëm Liz Truss, një kundërshtare e Brexit, vepër që është arritje më e madhe e Boris Johnson. Johnson ka shprehur shqetësime se kandidati kryesor për postin e kryeministrit Rishi Sunak do të jetë i squllur me Putinin dhe do të lehtësojë sanksionet ndaj Rusisë. Rishi Sunak me origjinë aziatike është ndëndri një miliarder indian, vend i cili është aleat i afërt i Rusisë dhe Kinës dhe ka interesa me mjaft kapitale të ngrira të oligarkëve rus në Londër. Ndërkaq në Itali është krejtë e qartë rusofolia e themeluesit të pesë yjeve, komediani Beb Grillo, i cili është gjithashtu një aleat dhe simpatizan i Kinës. Kryetari aktual i lëvizjes pesë yje ish kryeministri Giuseppe Conte, i cili largoi deputetët e tij nga qeveria aktuale e Mario Draghi dhe që mbështetet nga të gjitha forcat politike parlamentare, ka qenë disa herë i butë publikisht me Putinin. Kjo ka shkaktuar ndarjen e lëvizjes pesë yje, ku ministri i jashtëm Di Matteo e ka akuzuar si filë Putin. Ndërkaq, kryeministri në largim i Bullgarisë Kiril Petkov ka akuzuar qartësisht ambasadorin rus në Bullgari se ishte një bashkëpunëtor në rrëzimin e qeverisë së tij. Në këtë rebus të vështirë evropian, SBA është alarmuar se Podgorica, Shkupi, Prishtina dhe Tirana do të jenë arena të reja të trazirave që po nxit Moska, duke përfshirë natyrisht Serbinë dhe Bosnjën, ku influenca e Rusisë është shumë më e madhe. Marrëveshja e kryeministrit të Malit të Zi Dritan Abazovic me Kishën Ortodokse Serbe ja kanë ndjekur kartat aleatëve të Moskës në Podgorisë, që mësohet se po ndikon që të mos ketë një afrim të partive filoserbe me Kreun e Uras. Ndërkaq, për shkallëzimin nacionalist i Mickovskit po shihet me shumë shqetësim nga ana e amerikanëve, të cilët janë në alert për një rritje të tensioneve etnike në Maqedoninë e Veriut. Maqedonia është antar i NATO, se çdo tentativë destabilizimi të saj është një zhvillim mjaft problematik që kërkon një qasje konstruktive. Por Rusia ka një parti politike aleate në opozitën nacionaliste, e cila ka rritur retorikat antiperëndimore, bëri të ditur për pamfletin një burim diplomatik në Tiranë pas një takimi që u zhvillua dje pikërisht për rrezikun e influencës ruse. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.